preferencat e mia seksuale i kam arritur në moshën 18 ku kam kuptuar se ku duhet të qëndroj. Domethënë duhet të qëndroj. Si ishte kjo moment? Të traumatik për jo, jo, nuk është se kam vuajtur sepse duke e ditur veten që më përpara, pra ti kishe para përgatitur pa, vetëm. Okej. Okay. Nuk është se kam bërë një wow. Unë tashmë jam ky identitet edhe e kam përjetuar, e kam marrë me shumë sportivitet. Pastaj, po të flasim për të tjerët, është çështje karakteri. Po. Sa të butë dhe sa të fort janë. Unë kam marrë me sportivitet çdo gjë, kam thënë, ej, shiko, unë jam Leo. Dhe lëshoj zinxhirët përpara dhe jo mbrapa.